Dëshmi kontradiktore ka dhënë Preng Gjini dhe nipi i tij Fation Dauta i mbi atentatin me minë të telekomanduar në makinën në urën e Selidës në Tiranë. Gjini, i plagosur rënd nga sulmi, nga spitali i traumës ka rrëfyer përpara hetuesve se nuk ka hasmëri me askënd dhe nuk ruaj, pasi nuk ndjehej rrezikuar për jetën. Nuk kam asnjë hasmëri dhe konflikte me persona të tjerë. Më është vrarë vëllai, por nuk mbaj përgjegjësi për veprimet e tij. Gjatë gjithë kohës nuk kam vënë re asnjë detaj të dyshimt. Gjithmonë lëvizja i vetëm dhe nuk kisha frikë që të ruhesha. Makinën ja merrja shpesh nipit, pasi me të kam marrëdhënie të mira. Por burime nga Prokuroria e Tiranës tregojnë se në dëshminë e tij, nipi i plagosurit Fation Dautaj ka thënë se Preng Gjini ruaj gjithmonë, pasi ndiej i kërcënuar. Organi i akuzës ka nisur hetimet për vrasje për motive hakmarrje, mbetur në tentativë dhe shkatrim i pronës. Edhe pse Gjini ka thënë se nuk ka konflikte me persona të tjerë, Prokuroria e Tiranës ka dyshime të forta për shkak të përplasjeve të kësaj familje me familjen Reçi. Në dosjen e prokurorisë theksohet se ka dyshime të forta për prishjen e pazarave të drogës mes Preng Gjini dhe Gaspar Reçit, ky fundit i vrarë në 2017. Mësohet se për këtë ngjarje janë marrë në pyetje edhe 5 vëllezërit e Gaspar Reçit. Ata kanë deklaruar se kanë marrë vesh ngjarjen nga mediat dhe nuk kanë lidhje me të. Prokurori ka sekuestruar të gjitha filmimet e bëra nga kamerat e sigurisë në zonat ku ka lëvizur Gjini, për të parë nëse ka pasur ndonjë person apo automjet që e kanë ndjekur nga pas. Preng Gjini u bë atentat me një sasi tritoli prej 400 gram në pjesën e përparme të makinës dhe shpërthimi është realizuar nga një telekomandë.